Që ashtu është Po. Deshi po fillojmë nga Soni. Soni është E pa preferuar. Me sa duket. shpërthyese. Prandaj thash nga do ta Shpërthyese, fillosh, kujdes, po se ka. Shpërthyese. Unë se kapa. Shumë bukur. Ai Eci. zemër, ai. Pak respekt, lutem se po flet Henry. Tha personin shpërthyese. Aha. Shpërthyese dhe Dhe kjo i përket prime-it me Hermionën. Okej. Dhe shpërthy disa prime, shpërthyese është gjëja negative, të kuptojmë. po. Po. Shpërthyese dhe le të themi Thuje, thuje. një ide du me gjeti sinonim të kësaj fjale se po Jemi mendoj. Mish na gjejnë sinonim. Ne kemi kështu si profesional. Po. Dhe me këtë rast Jo, gjë e mirë është është ë, si thuhet e Ha. e përsh e përshtatshme. Edhe unë atë. Jo, jo. Konform me formatin. Jo. E përshtatshme, po me formatin, me të gjithë, domethënë E konformiste. përmbajtu. po e përshtatshme. E përshtatshme. E përfshirë. E përfshirë. E përfshirë. Faleminderit. Jo, jo, një Prap, jo. Eci. E Prap përfshirë. jo, është shumë pak për mua, prap.